رسول الله حبيب الله رسول الله حبيب الله رسول الله حبيب الله انت يفرج كربا بات يضنينا ويزرع الورد فينا والرياحينا وينشر الهدي إيمانا وموعظة فبالجهالة قد خابت مشاعينا من ذا يفرج كربا بات يُضْنِينَا ويزرع الورد فينا والرياحينا وينشر الهدي إيمانا وموعظة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وبعد Thashtë që i pasi që daveti publikohet dhe për një ameri sallallahu alaihi sellem fillon davetin haptas normal se me kasit brengosen për atë që cila ka noset reziku i egzistimit atyre të të në këtë manirë me ka fillojnë të i përdorin disa metoda në manirë që të pengojnë thirjen e pengamerit sallallahu alaihi sallim, cilat janë këto metodo, që i përdorin mushrikët në fillim të davetit dhe këtë kësi soj metoda përdorin vazhdimisht den dytën e gjikimit, Me emnin Allahu Tazza wa Jell do të njoftohem i sond. Metoda e parë që e përdorën mushrikët i dhujtarët gjatë konfrontimit dhe ballavaçimit me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në fillim të davetit është nga se ballavaçonin me një problem. Cili ai është problemi? Problemi i parë ishte nga se Ebu Talibi që ndronëte në anën e Muhammedit sallallahu alai sallam. Edhepse si shte besimtar, Ebu Talibi e mbronëte davetin e pengamerit sallallahu alai sallam. Për këtë arsije, ato vendosën në një manirë që të shkëputin mardhënjet mes pengamerit sallallahu alaihi sallam dhe Ebu Talibit. Për këtë arsi dërguan një delegacion dheri të Ebu Talibit, që të, kër, heqë dorë Ebu Talibit prej mbrojqës e davetit të pengamerit sallallahu alaihi sallam. Dhe thamë dherë si në kaluar, se Ebu Talibit fillimisht, atiri ju përgjigjë diçka që i gëzonë, ju përgjigjë butë. Me gjitha ta, ato në fush nuk pon dini ndryshim se Ebu Talibi ka heqë dorë prej për nga Merit sallallahu alai sallam. Tili ishte shkaku që Ebu Talibi nuk heq i dorë prej për nga Merit sallallahu alai sallam edhe pse vazhdoj të i beson dhe të jeton në besimin e baballarve dhe sërgjishave të ti. Ishte nga se Ebu Talibi eftoj për nga merin sallallahu alai sallam dhe kërkoj për ati që të pushon të heqë dorë për asaj të cilën ka ardhë ajme ta. Dhe për nga meri sallallahu alai sallam me fjalë të shkurtra, i ja kuptoj a gjësë pra e buta libit, se nuk ka mundësi të heqë dorë dhe i tha, a e shifë një dilin, thanë po, A keni mundësi që prej rezeve të dilit të min një shkëndia dhe të dhez dizarmin, tha kjo është e pamundur. Tha pra dhe të un është e pamundur që të heq dorë prej asaj që Allahu az dhe o gjellë më ka obligu dhe më ka vu në detir në supët e mija. Pra ke është një transmitimi vërtetë, ndërsa transmitimi që thot se me manu dili nga ona e gjatë dhe ona nga ona e majtë, nuk da të albraktisi atë për të cilën jam dërgu. Për këtë transmitim, thojnë shumë djetarë se ashtë i dopt. Më rëndësi e butalibi, e kuptoj se Muhammedi sallallahu lisem është i vendosor në atë të cilën thëret, dhe i tha vazhdo, dhe për cilën mesazhin për të cilën je obliguar se vërtet se ti e besnik. Dhe Butalibi Talibi ja kthen përgjigjen dhe i dhujtarëve të Mekës të asaj kohe se gjalli im nuk ka mundësi. Pra gjali vllau ato e kanë përdorën këtë mënyrë gjalli im nuk ka mundësi të heqë dorë dhe të lënë pas dore manetin për të me të cilën është ngarkuar atare më nënduan më idhëtartë, o të buan dhe thanë këtë mënirë, ndoshtë ta kena mundësi që ta mashtrojmë e butalibin. Qfar me to dhe përdorën që ta përfitojnë e butalibin. Dërguan një delegacion me vete e shësrojnë dhe amara të bëni walitë, një gjallosh i bukur dhe guzimtar dhe i fuqishën mekë. I shësrojnë i këta dhe shkuan të e butalibin dhe i thanë, Tha me ndojnë se jenë djeni që gjali atë vlau tanë është një anë i cili në ka nën vlerësu zota tonë, në ka, ka ofendu fenë tonë, në ka përgënjështru baballar tonë dhe me ndojnë se të gjithë jemi si kur që ne jemi të pajtimi dhe ti e i pajtimitë, se nuk ka mundësi një njëri të veshdonë në këtë manin me kë. Mirë po ti, nëse ke problem që pe hum një tri japra në Amarab një Validin, ta ke në apru që ashtë ma i bukur se ajë, ma i fuqishëm se ajë, dhe po të alom këtë që t'na na i për gjallin e vlavit tanë, ta ambysmine, dhe pastaj taj gjithashtu ne dijen, do të shpagimin, do të jabë mi ti bashkë me Amar ibn i Walid. Pra kje e tjeton me ti, banë e gjallin tanë vetëm dorzon ata, nga se ja kishin frig e bu talibit, se e bu atalibi gëzën të autoritet të madhë në mekë, jo vetëm mesin e pasanikëve, po dhe në mesin e të varfërve dhe të gjithëve. Pra po talom Amar ibn i Walidin, Merët i Amar ibn i Walidin, ne po ta misë mi gjallin e vlautë tanë, Mohamedin e Birin Abdullaut, dhe po ta shpaguim, po ta baguim një qindeve, dhe një qindeve po ti dhërojmë ti, vetëm t'li prej këti problemi që ne balavacomi në ta. E po talibi tha, vërtet keni ardhë me një ide të qëtë ditëshëm, vërtet mirë pas një mendu, ju t'ma i bëni një gjallë tri që une ta ushqejë, e une që jep gjallin e vlaut tim, që ju të mbidni, kjo është e logikshme të njerës e meqor, që ajti u shqeje të huajt, e të vetit, ti dorzon që që derdin gjaku. Tha e buta nuk ka mundësi që ta boje, nëse deri sot ka man, ka mendu diqish, ta bin gjallin e vlaut tim, që të ban tolerime dhe të shlon pe, e buta Pra i sotit e të që, qje do të qëndron aj me fisin e ti në palën e Muhammedit, pra nuk ka mundësi dikush të adëmton dhe të prekë Muhammedin para se të derë dhe të gjaku i botalibit. Tha jem kurune, wa jem kurullah, wallahu khairul makirin. Pra të qertë bëjnë kurthë, bëjnë hile, po dhe Allah unë dhe i tjire bëjnë hile dhe kurthën, Dhe Allahu azze o gjell anshë nga dhenjen kurthet hilet që jaban Allahu azze o gjell nda i zullum qarë. Pasta i tha e butalibi disa vargje dhe u betu në qabën në shtepin e shenjë se vallahi ka mundësi kejtë fisi i beni hashimi dhe abdul mutalibit tas gjësot para se të ofendoat dhe të prekët në deri Muhammedit a.s. Pra në këtë rast, Tebu Talib i filloj gjelozia dhe inoti. Dhe kjo është një mesaj që në përmes kësënjarje mund të arrinë thirsat në Islam. Nësa një tradit e mirë, që a në favor të Islamit, lejohet që të përdorët, Për këtë asije, për nga meri sallallahu alai sallem, në këtë që më arriti që ta përcelë mesajin e Allahu të zë o gjellë, ku për kraje prej fisit të ti, gjetë për kraje prej aqallarve të ti dhe të afermeve të ti, edhepse ndoshta shumica që ndruan dinin e baballarve të tyre. Të Ajë që li heqi dorë prej kësajnë, ishte vetëm një aq i ti i qua i qor Ebu Lehebi. Pra Ebu Lehebi, është një një prej atinve që heqë i dorë, prej kësaj marveshje dhe dhe të qovë mi ma vonë se sa tortura fisi, i ben i hashimit i ka përjetu dhe nuk ka heqë dorë, dhe nuk e ka trahtu dhe nuk e ka shitë, djallin e agjës të tire apo vlau të tire Muhammedit sallallahu alaihi sallam. Kër dështoj kjo metod të u idhëtarët, normal se sa të mbaroj një metod dhe një mjet, ata do të kalojnë me një metod tjetër. Filuan atërë, etiketimet dhe shpifjet e një pas njashme. Ndaj Muhammedit sallallahu alisellem. Ndisa etiketoshin dhe shpifshin se asht njeri marrë, e disa të qertë, i thëjshin se ansh poet, e të qertë si magjestar dhe kështu me radhë, cili ishte, qëlimi i tyre për ketë ketë këta, ishte që njerëz mos të arrije zoni Muhammedit, sallallahu alai sallem në veshin e atyrve që dëshirojnë të vërtajetën. Pra metoda e mushrikve me idhujtarve, në kohën e Muhammedit sallallahu alai sallem, është e njëjta me to që vazhdojnë edhe ditëve të sotme. Ku nuk kanë mundësi që ta më përpengojnë të vërtetën dhe hakun, e zgjedhin metodën e luftës në përmes mediumeve, duke i mërtu me fundamentalista, duke i e mërtu se terrorista, kështu me radhë kja metodë ka qenë metoda i dhujtarve në fellim të davetit. Cela qëllimi, Qëllimi është që, që njerëz të rinj, populli mos të ndan kohë dhe t'i dëgjojnë prej gojave të tjera, të po mesazhi dhe njohja e atyre personave të jetë në përmes armiqve të, të tërë. Pra një thyrës i cili thërët në dinin Allah të të zëvajgjel, thërët në hak në atë që ka thyrë për nga meri sënë Allah r.s. Pra i denë dy të në gjikimit do tjetë i shpifur, do tjetë i akuzuar, do të jetë i etiketuar siç ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, cili prej nesh është më i mirë se i dërguar i Allahut azza wa jall. Pra pasi që pejgamberi në Allahu të akuzuan, pasi që pejgamberi në Allahu e etiketuan, pasi që pejgamberi në Allahu të luftuan, a mendon ndonjëri prej nesh që do të shpëton prej etiketimeve dhe shpifjeve të ndryshme? Veç e veç që zoni vëj të vërtetës mos të arrinë deri të veshë i zemratve, të zemrave që jetojnë në tyren e pastër, mirë po jebë Allahu illa e jutim me nurahu, wala u kerje lë kefirun, mirë po zoni i thirësëve të vërtetës do të arritë me emrën Allahu të zë Deri në veshën, në vesht e zemrave të gjalla, me emnin Allahu të zëvogjel, si që arriti zonë Ibrahimit a.s. Preja sa i kohën në veshën e kejtë haqilerve, a i qëli e për qëli, ashtë Allahu azze o gjell, për këtë arsi e thotë Allahu azze o gjellë në kurani kerim, pra do të arrin dhe do të shkëlqen rezët e dritës e të vërtesës dhe islamit, në do të dëpërtojnë në gjdo shtëpi, që është ndërtuar me tulla apo qadër, edhe pse kjo nuk i kovenon armitëshve të dinit Allah të zë o gjell. Pra shpifjet, ka qenë, kanë qenë prejnë filim të davetit, si që të sekëm, dhe ndeshin e kaluar, se shpifjet nuk eshin të rasishme, pa ato ishin të planifikuar, me takime të shumëta si që boni me Walid ibn i Mughiren, kur o të buan se onësën e parë dhe thanë që ka mendoni, ne jena pran koha sa haqit, do të vinë arab prej ketë fiseve në këtë vend, dhe duemi të jemi të pregaditur, që zoni Muhammedit mos të arrit në veshët e tyre, pra do e mos dojmë duem të bojmë para pregaditje, që ne ato të akuzojmë me diçka që njerës të largohen prej ndëgjimit të zonit të ty. Dhe në këtë konferenës dhe në këtë seansë, Propozuan shumë propozime disa prej tyre, thanë se ti thojmë agjilerve, që vinë prej fisa të avë dhe sa janë shimor, pra mos ndalni me ndëgju ata, mos ndalni dhe mos u bani me ato të cilët që janë të marë, si ku që thojnë thot, mos shkoni të ata se ato janë të pagum, i pagum një erë i roni, e pas taj Britania, e qëtër herë Amerika, Pra kejtë po pagu ishim për to, por këtë arsi në këtë mënirë që njerëz me i largu, prej të vërtetës dhe hakut, nga se ku prezenton drita, nuk ka më vlerë e rësira. Në këtë mënirë, për nga merin sallallahu alai sallam, etiketuan, e shpifën, dhe thana aja shimar, pas taj qërë than se aj kërkon, që të jetë mbret, qërë etiketuan dhe i than që ashtë poet, Pra mos u ndalni shumë me ta, nga se poezia ka ndikimin e vet. Disa të tjerë thanë, jo, këto këç mendime nuk janë me vend, po do t'i thojmë se ai janë magjistor. Ai shkruaj në Amalia. Ai është ka mundsi që ta ndon burrin prej gruas. Ai ndon vllahun prej vllaut. Ai ndon djalin prej babas a e ndonë njeri unë prej fisit, a e ndonë dhe a e ndonë, kjo është etiketimi ma i përstachëm, që gjali kur t'i dhëzohet dhe ja fillon namazin, filon atëre problemës mes ati dhe babës ati, atëherë vërtet që etiketimi të jetë me vend. Deri sa më kujtohet para dhët viteve, në fshatrat e kumanovës, saksisht në fshatin o pojë. Ishte njani prej vlasnive që filloj i ko pes ko e namaz, që ka ndodhi me ta, hoxha i këti fshati, ora di e notës, shkon ati i befason kejtë familjen, dhe hullet e ko ka fillon mi frim. Dhe ato që ditën dhe i thojnë, pëse që ka ka po gjalli jonë, nuk kanë kohët prej asni sendi. A i nuk ka me kuare problem me neve për kundrazi, a i pasi që ja ka njës namazit, ka fillu mu përmisu, thot ju nuk min një vesh për çka këse me ato që i rri kanë bo ma gji dhe e kanë mashtruan, për ata nuhet me abon, na duhet me abon ati një ajmali që aj me këta ajmali mu largu prej atirve dhe mu largu prej gjamiës. Këto janë ato që pretendojnë, se ne jenë ato që e që të regojmë hakun dhe thërasmi ndinin a laut, e mos kalojnë disa ditë që Ne nëse i kemi harru historia, leti shënon dhe për ata që lëmish për i përmeni, që leti malkon dhe historia dhe në ditën e gjikimit, që tri që fillojnë të falin namaz, prej anës e hoqës rahën në gjami, pra këto janë ato të cilat, pretendojnë se ne dojmë hakun dhe të vërtetën, dhe ne jemi ato që e përmenmi dhe përcelmi mesajin e Allahut të zëvëgjelë, a nuk e din të shkretit, se një ditës kanë me qëndru para Allahut të zëvëgjel, që a thonë kërën kejmë, jo me unë në surabil alin, e s'ka qëndru në komë para Allahut të zëvëgjel, dhe ka përjithshanë gjithë umenë të gjithetin, pa ato që cilët Allahut të zëvëgjel sejsh dhe nuk i kanë bonë, kështë emanet që e ka bërtë për nga merja Allahut më nderë, pra mos u trishto dhe mos qesh i abitur, se këja rruga për nga mërëve të Allahot, janë etiketu, janë ofendu, janë cenu dhe nderin e tjere, me gjitha ta Allah Azze o Gjell, i ka para lajmë wal aqibet u li letakua për fundimi, i qëndron të devotshmeve, të mirëve, të cilët e për cilin e manetin Allahot, Azze o Gjell në mënir të dur. A patën mundësi, mështri këtës, me shpifje dhe etiketime që të mbilin veshët e njerëzve, pra ndëgjëv la i dashër vetëm dindjarje. Kemi shumë djarje, pa unë do t'i rëfej në ketë meqliz vetëm dindjarje, se si Allahu az dhe wajel e përcel hakun dhe të vërtetën, që Allahu az dhe wajel ka thonë kora një kerim, o ti dërguar, ku më topa përcel e mesajin e laut, E a i cili ka zemrat në dorën e ti është Allahu. A i cili i hap e zemrave është Allahu. Dhe Allahu ka thonë kërani i kerim, le fihim khajran, le esmahum, wa le u esmahum, le te Se kërë që Allahu të din që në zemrët e dikujt ka khajrë, Allahu do t'ja mundsoje që në dëgjoj e fjallë të vërtetë. Kja është njani që e prano islamin, pas ofendimeve dhe etiketimeve, po të jemë dhe ma isak se etiketime dhe shpifje të pengamerit të laut, ishin sebeb që ta prano islamin. Kja është damam, damad el ezdi, radi Allahu Damad e thot të regon shkova në meke, dhe pasi që arritë në meke me kasët, në gjdo s'ka i të rrugës, këshin lonë ka njeri, që ti njofton ardhacakat që vinë prej vendeve qera arabët, ti njoftojnë se Muhammedi sallallahu e se ma shi që me ndur. dhe ezdi ishte njoni, prej atinve që i kisha përvoj me të që me ndurit, ishte njoni prej atinve që i shërosha dhe u përpicha, që ti afrojnë dim atire që janë të sprovu me këtë sprovu. Tha mërë në veshin tim se mos e ndëgjoni Në njeri që pretendon se ashtë për nga mërë quatë Muhammed i biri Abdullahu Se ashtë njeri që me ndur Tha me ndoha me veti pak dhe thash Ja damad sa njerës në dorën ta në janë shëru Ndo shtë adhe ki njeri u vunë për smundje, A nuk ashtë në regull që të bash një takim me atë njeri Dhe që ta shërojsh dhe atë e pas taj koreshët të përmendim për mirë se në kësheru një të sëmur. Ta rrita dherë të Muhammedi, Biri Abdullahu, dhe i thash une jam dhama dhe lezdiu, i cilin dorën ti me shumë njerëz janë shëru. Ma erket shumë për gjengjen tonë, o brengosa fort për ti, kër ndëgjova se ti e shmendor, pata dëshirë që të ndëgjoj pak që të kuptojnë, se në cilin nivel të qmendurisë e, në këtë manirë, e për nga meri Allahut bandë të dorim sabër dhe ndëgjonte, dhe thonë të do të provoj, më lejo të provoj, që ndoshtë të ndonë në ti me Allahut të ka caktu të i e shërim. Tha ke mundësi, ja Muhammed, të ndëgjoj vetën pak, e pas taj unë të i përdori i e mija, pe ja meri sallallahu alai se mu bësqesh dhe i recitoj këta fjallë dhe i tha Inë alhamdelillahi lillahi ahmeduhu wa në Ne vetëm Allahu në falemderojnë dhe vetëm prej Allahu në dim kërkojnë Me jehdihi Allahu falamu dhillelën Atë që e uzonë Allahu, s'ka kush e lajthit, s'ka kush e devijonë Wa me i udhlil fela hadi e leh. Dhe Allahu az dhe o gjel për kanë e din se ka me met i pa uzua, s'ka fuqi që e uzon. Pra unë dëshmoj se vetëm Allah, ashtë i vetëmi që meriton adhurimin, wa anna muhammeden abduhu wa rasuluhu emma ba'd dhe se muhammedi ashtë i dërgu ashtë robja Allah dhe i dërguar Allahut. tha ja muhammed më përsërit edhe njëher ja përsërit për nga meri Allah të këtë himja pas ta damad el esdi u thot vallahi unë i kam dëgju po edet dhe kam përvoj në poezit kam nejt dhe me faltorët dhe falgjorët dhe magjistarë, këto nuk janë fjallë të falgjorë dhe magjistarëve, tha dhe unë dëshmoj me atë që dëshmon ti o Muhammed, se i vetë me Allahu azë dhe o gjellë anshë që meriton adhurimin, dhe se ti e robi Allahu dhe i dërguar i Allahu të se o gjellë. Ko janë torturat, ko janë etiketimet, ko janë metodat, ko janë strategjia e me kazve, që të pengon dritën e Allahu dhe të shun dritën e Allahu të azze o gjelë, këja premtimi Allahu, se Allahu azze o gjelë për qelë dritën e ti, dhe për celi, dritën e ti si që për celi, dhe rriti musajnë palatin e firaunit, pra dhe Allahu azze o gjelë për qelë rezët e hidajetit u edhe në shtëpit dhe zemrat e armijve më të mdhejt të dinit Allahu azze o gjelë kështë e njoni pre atinve që nuk undikuhë, pse e pë akuzuan dhe e shpifën Muhammedin sallallahu alaihi sallem, nga se Allahu gjithë nja që në anën e të drejtit, gjithë nja Allahu as dhe u agjel e nga njën të drejten dhe të vërtetën. To fejli i bëni amër e dausiju, radiallahu anë, tha erdha në meke, tha i takova disa shukë, Ma të reqen vërejqen dhe ma thani des në me Për për sërit këjtë des Për çka këse aja është magjistar i hatashëm Arrin të ndanë vlaun prej vlau Arrin të aprish njeri unë pasi që ka qeni mirë Arrin të ndanë njeri unë për visit Të shumë ma mushën mendën Dheri sa i pyta ato dhe i thash kurin ki njeri Thash pëshare gjenë në me kënë qabë Tha kur dola një ditë në qabe, i mund shë vesh me pamuk. Tha dhe dola në qabe, dhe me pretek që si nuk mos të ndojnë dhe gjoj fjallën e ti, dhe këtë në kujdes, sa ja magjistari atash, si të ndë fjallën e ti më barovë, shkovë, ka fësi të madhe, që ti mashtron njërzimin, tha une isha poeti madhë, dhe shkova në mekë. tha kur arritën në qabëm, hina dhe në skaj pëshof atë njeri që duke u falë dhe duke bo namaz. Mirë po pamukim dimonte që dhe një fjallë e ti mos të arrit në veshin ti. Maftoj një shoku im të të, jo të të afatrova të të dhe të mëku. Kur jo e fatë të që ditë me veshin tim, e ka pa mu thash. Ja të vejlë mos u ban aqimor. Ti e një poeti cili kupton poezitës, ndëgjoj e këtë njeri që ka po thot, dhe ti e dalon poezin e mirë prej të keqës. Ti a i cili din mi mot poezi, ndëgjoj e që poezi ki po thoj ka, që të përcelë shfisit tanë ja të fejlë, se ki njeri as poezi nuk ka a berë. Tha i ndëgjova disa fjallë të Muhammedit sallallahu alai sallam, dhe u binda se këto nuk janë poezi, Ta për ata ju ula para ti, pasi që dha selam, dhe i thash mi ledzon disa fjalë që i recitove dhe i ledzove mi ledzoj, dhe më ftojnë dinin Allah dhe e pranova dinin Allah të zëvëgjel, dhe e ftova fisin tim dausin, mirë po nuk më përgjigj as njoni pre atinve, pasaj erdha të pengameri Allah të menjankes, dhe i thash ja Muhammed populli dofësit as bras, populli dofësis as rebelu nuk në të lutëm banë një do, që Allah u të shkatronë po fisin e dosit, pasi që në nuk i, shtronë, nuk i nështronë të vërtetës dhe hakut, ta për nga meri Allah u të ingriti dur dhe tha, Allahu u me hdi dosen u atini i bihim, ta o zot e fisin e dosit, dhe bani që të vinë krejt para meje. Shkaj il të fejlim në amër, i përgazuar me doan dhe luqen, e pe nga meri sallallahu alai sallam, shkoj dhe që të ven me fisin e ti të gjith, kalojnë në islam dhe pranojnë islamin. Pra dhe kjo metod nuk i sil dobi me kazve, për këtë arsi filluan një metod e re të përhapët në mesin e me kazve në manirë që të njerës të i praktisin dinin Allah të zëvogjel e në veçanti ato që s'kan mundësi të bëjnë durim dhe filluan të talen me Muhammedin sallallahu alai sallem dhe të talen me Kurani Kerimin, të talen me thirjen e pej nga sallallahu alai sallem që Allahu azze dhe o gjel në registroj këtë talje në Kurani Kerim për gëdhelje për neve dhe për të gjithë thirsat dhe në ditën e gjikimit se nëse talen me ti mos u befasohë se janë talë me të gjithë për nga mërë që i kanë ardhë para, te, para nesh. Allahu asë dhe o gjelë zbrit a jetën kura një kerim dhe i thot për nga mërë sallallahu alai sallem nëse talën me ti o Muhammed janë talë dhe me për nga mërë që i kanë po kanë qenë para te. A haruat se nuhi alai sallam dërton të anien populli ti kalon të para ti dhe për përqershtem dhe u talte me ta dhe i thonë të nuhi a.s. Nëse në përqeshtni dhe talini me ne sot, do të vine një ditë, se ne do të talemi dhe do të përqeshimi me ju. Ardita, kër Allahu azze o gjel, urnoj që e të shlon ujin, dhe urnoj tokën që të ngren ujin, nuk shpëtuan, prej të fani të nuhit, për posa to, që nuk u talen me nuhin a.s dhe nuk e tallën me thirrjen e Nuhit alayhis salam. posa pos ato që ju përgjigjen thirrje se Nuhit alayhis salam. Për ata Allahu azza wa jall thot në Kur'an i Kerim wa qalu ya ja, ayuha alladhi nuzila alayhi dhikru innaka la majnun. Shkuan dhe i than o ti që po pretendon se të ka zbrit libër, vërtet ti je i marr. Dhe Allahu thot në Kur'an i Kerim wa qala al kafiruna Hadha sahirun këdhëb Dhe ato që nuk e besuan Thanë këja magjistar A gënjeshtar, A shrëncak Pa atë Allahu azze o gjell E për gdhel për nga merin Sallallahu aleyhi wasallem Dhe i tregon Për nga merin Sallallahu aleyhi wasallem Mos u brengos Lej pas dore Dhe mos ja vë veshin atire që talen me ti Po më bështetja Allahut Adhuroj Allahun azze o gjell Se kjo rruga e pe nga merve të Allahot azze o gjell Pra u talën me pe nga merit sallallahu alai sallam Më u me, me pe nga merin sallallahu alai sallam Dhe vepruan pruan gjdo sen Dheri sa na transmiton me një adith Orve që e piti Abdullah ibn Amr ibn Asin Dhe e piti cila ka qenë tortura, Ma e modhe që e ka prek pe nga merin Allahot ma shumë normal se të një njërës të ndërshëm, ma shumë që e prej kur të senot në deri, kur të ofendohet njëri pa hak dhe pa të vërtet, kja të senimi, kja të ma e modhe që për nga meri sallallahu alai sallam bon, e pëtë orve, Abdullah ibn Amr ibn As, atë kujtojtë cila të ka qenë ma e ronë për për nga meri sallallahu alai sallam, thamë kujtojtë, Kër për nga meri sallallahu, kër më shrikët, ta ishin në meke dhe në mesin e atinve, ishte ebu gjehli dhe ishte ebu lehebi dhe kokat e mushrigve. Dhe thanë bolë këna bo dorim, me këtë njeri që na ofendon neve zotat tona, na e përqesh dinin ton, ja pra Muhammedi sallallahu alisem dulë, dhe ardhë për nga meri Allah të përshëndeti gurin e zi dhe ja filloj të avafit. Tha kur kaloj i pranë mushrigve, Ato njoni qetërit ja banëshin me si dhe përqeshin Për nga merin Allah dhe i sa O e randë në këfytirën e për nga merit Allah E boni një të vaf Në ditin të E boni për nga meri Allah Pra për përqeshen Dhe u qeshin bishin kokër shpinës Duke e përqesh për nga merin Allah Boni ditin të vaf Në dratin të për nga meri Allah Undal para mushrikve dhe i tha Tha, walledhi nefsi, mu, nefsu Muhammedin bjedi. Pasha Allah që e ka kriju nefsin, shpirtin e Muhammedit. Tha, të lekat gjitë të kombi dhebëh. Tha, oju më shrikë, vërtet ju ka marë me theri. Që do të tha që ju ka marë me përgazim, se vëllahi keni më shkatru. Pe Ameri sallallahu alisallem, këtë fjalë më të rondë ja ka thonë më në fillim të davetit, kore kanë përqesh për nga merin sallallahu alai sallem, pa ata nëse e të heleton, interesanta, nëse e ton, e shleton biografin dhe e ledzon jetën e për nga merit Allah. Gruja që i fute të në të elmon për nga merin Allah, për nga meri Allah ja fal. Kraj që të në ton të ambisin për nga merin Allah, për nga meri Allah ja fal. Kujt nuk ja fal për nga meri Allah vetëm atyre që e kanë përqesh dhe e kanë cenu ndërë. Për nga merin Allah, nga se të të ndërshmit, ofendimi dhe shpifja, ashtë më e ronë se tortura e trupit, nga se këto janë kanë qenë shpirt pastër, pra ato që e kanë shpirtet e pastër, nëse cenon shpirtin e tina ashtë maran shumë, sesa se sa të cenon të ofendon, apo të torturon të rupin e tyre. Për këtë arsije, gjithashtu e bo gjehli, firavën i këti umetit e për që është për nga meri në laut, kur paralajmëron për nga meri në për një pëjmë, e cile ka burimin gjenëm, i thuan zekum, që thot për nga meri në laut, ku i friteve të zekumit, mbarkun e ti vlon kjo pëjmë, ardh e bu Allahu azze o gjell e malkoft, që ta përqesh për nga meri në laut, ta tha o ju më shrek E dini ki cëla në shpejma e zekumit Tha pejma zekumit e zekumit A shpejma e aqvës E cila gjindet në medine Pra ne do t'i mbush Mi barkat Një dit nëse Muhammedi Ash ka mundësi që të nësjel që si pëjmë të zekomit. Allahu azdhe o gjellë jakëthen kurani kerim dhe i thot inë në shëgjarët të zekomit taamul e thim Ah mjeri tju të dini Qka shpem e zekumit Qe ka një shije të idh Kel muhli jëgli fil buton Si kur ka vlon në barka të ati që han Ke gëllji lë hamim Vlon në barka të atire që cilët Pe përqeshin Pe jamerin Allahut me këtë pëjmë Kështë e bole hebi që e përqeshi për nga merin e laut Dhe nuk laso kak pa i hec për nga merit e laut Dhe me thonë ojo njerëz Mos e ndëgjoni këta Se kja gjali i vlahut tim Kja rëndësaki ma i madhë në menke Mos e ndëgjoni se ashtë duke u rejt Dheri sa transmitot me një transmitime Se e bu gjeli shkon të mas dhe i gjun të gurë Kama e pengamerit Allahut është kama e parë, që u përgjakë për Allahut nësë dhe o gjellë e pengamerit Allahut bënd të durim. Po dhe bashkëshorë që e bulehebit, e të cilën e quajnin omu gjemile, të cilën e quajten nana e të bukërës, ishte motra e bu Sufjanit, dhe asaj e arrasti, që të ofendon dhe të përqesh për nga merin allaud. e laud. E përqesht e një dosokak, nga se gjuën e kishte të keqe dhe flisë të shumë dhe gjuën e gjatë. E ofendon të për nga merin e laud, jo vikëkaq, pasi që e kishte kojëshis lindë e ditë, pa i qitë thera dhe në dy të sina, pra nderës e për nga merin e laud. E pastaj Allahu azze o gjellë, vzdit ajete për Ebu Lehebin dhe bashkëshortën e ti, dhe Allahu Azze o Gjell i malkon të dit. Dhe i sa një ditë erte për nga meri Allahu, dhe i tha ja Muhammed, mendoj se sa i shejtan i jot të lapas dhe orë. E kish për qëllim, Gjibrilin a.s. që ditri nëtës ka arës po në vend me ditë shkatë re, kjo ishte gruja në bashkëshorët e të ngjerit e bulehebit, Allahu ja demantoj asaj dhe zbritja Allahu, az dhe u gjell kaptinen e duha, dhe tha u duha, u lejli i dha se gja, ma u da ka rabbuke u ma kala, u betu Allahu në paraditën dhe të regoj, gjithashtu për të mirat e notës, tha Allahu nuk të ka praktiz dhe nuk të kalonë, Ebu Gjehli Banë të hajgare me pengamberin Allah Dhe e sa vinë të thonë të ja Muhammed Nëse pretendonë se vërtet Ajë ashtë që në cilën thërat në ta Ta praurnoj Allah unë të azbi të gurë prej qëllë Allahu azze o gjellja dëmanton dham, dhe i thot Wa idhë kalë Allahum me inkana hadha u lhaq Min indike fa emtir alejna hijjarët e minës dhe i thot e u i tina bja dhe bin e lim, e bo gjeli thënde, zbit në gurë, prej që eli, nëse vërtet, që zoti jot ashtë në që dhe ta zbit kësh poli, ose, benë të dënim të dhemëshëm, këto janë ato luqet, e atyre të cilëve janë nga fletë, Allahu i përgjigje dhe i thotë, o ma kenë Allahu, muadhibëhum, wa, hum, wa fihim, Wa ma kan Allah mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Ya Muhammad. Allahu a shiaft zbrejte gur piçeli dhe ti dënon ato të cilët për dinin dan. Mi po rahmeti Allahut nuk e dënon ni popull për derisa ti jen mesin e tyre. Dhe Allahu nuk e ndeshkon ni popull për derisa në mesin e tyre. Ka njerëz të cilët lipin falje prej anës Allahut azza wa jall. Pra e përqeshen për nga merin Allah dhe në pikën e fundit, a për nga meri Allah dhe bërë të emanetin dhe bërë të dorim. Pra në një njarje, të cilën e përqeshen për nga merin Allah dhe si si Allah as dhe o gjellë, i në ato që e përqeshin të dërguarin Allah dhe pasuesi të dërguarit të Allah. Er një njeri në me i qua iqur, me emnin El Arashi, i cili ja kishë shqit një deve e bu dhe Ebu Gjehli nuk pranon të që ta paguan devën e blerë. Erë i shkreti i dopt prej lë të largu, erë në meke dhe pran moshrikve të meke su anku dhe tha, Ebu Gjehli nuk pranon që të ma paguan devën, a ka dikur që më delë zotë dhe më dimon që ta marë borgjin, hakun tim, e përqeshen Muhammedin sallallahu alisim të gjithë dhe thanë, shko të qaj, shko të qaj, se ajnë do shta ka mundësi të ndymon duke u të përqesh. Shko të gjali i babës e kepshës, shko të Muhammed i Biri Abdullah, dhe ki besoj atyre dhe shko trokiti, në derë dhe shko i të Muhammed i sallallahu alai sallam, thanë ja më thanë ja Muhammed, tha më ndimoh të marhaukun tim, pagesën nuk ma ban e bu gjehli, O ngretë Muhammedi sallallahu alai sallam i mbështetën në Allahu në zë o gjell, dera e bu gjeli trokiti në derë, që të del e bu me sekonda për para, dhe që qëtë para dhe të banë pagesën. E pëtën shokë të e bu që ka ndodhi me tija e bal hakem, tija i cili në mësove që me qute Muhammed i biri Abdu, Abdullaut, në manirë talë dhe përqeshje, Ah, thot, që më ka ndodhë mu, mos i ndodhë kërkujt. Tha, kur kanë të kokit, dera si me matrokit, zemran, më ka fillu trupi më dridh, tha, kam dal me shpejtësit e deran, tha, e kam po në bikokën e Muhammedit, një deve që e kish hap kojen, vëllahi akon duke më granë. Tha, s'pata qare, pa e pagujt borgjën, Pra Allahu ka thonë kurani kerim, inna kefejna kel mustehzihin. Mosu brengos o Muhammed. Ne do t'i mjaftojmë, do t'ja thajmë qafën, atyreve të cilët të përqeshin. Pra për nga merin sallallahu alisallem, në këtë që mënir e lënduan derin e ti, që për nga meri Allahu këto përqeshje dhe këto talje, të i registron me një registrë, të jetës e ti më të të mërshme që kaloj për nga meri sallallahu alaihi sallem. Ndë gjënë e këtë hadith të që nditë shëmë të për nga meri të Allah. Aisha radiallahu të alana në fund të jetës e për nga meri të Allah e pyth për nga meri në Allah dhe i thot Ja Muhammed a ka orë ditë a ke kalu ditë më të të mërshme se ditët e hudit. Në ditën e hudit Kër për nga meri sallallahu e sellem bjen në lagam në grob, kër për nga meri allahu plagoset në kog, kër për nga meri të allahu dhe mbol të ndërshëm të ati i thejen, kër në kënë kënë këtë lufën këtë betej për nga meri allahu të për gjakat, dhe efshin, e fshin gjakun e ti dhe thot, si ka me nga dhënjë një popël, që e kanë për gjak për, për nga meri në allahu, në luftën e hudit, Peja meri Allahot prej 7-10 sahabëve i hum, kokën e tire, hamze, agjen e ti që e mbrojti, peja meri në Allahot prej filimi, hum dhe brengoset, peja meri Allahot, me gjitha qëla ishte tortura, e peja meri të Allahot më e të mërsh gjithë periudhës a davetit të ti, e pita aisha, radiallahu ta'ala na duke e ditë se luft e hudit, ka qenë prej luftëve më të rëqmenshme dhe më të lëndueshme në zemrët e besimtarve. Në veçantin që në pële zemrën e për Allah dhe i thaja Rasul Allah. a ka ndodhë të ketë, a kam ka mundësi që të ketë ndodh një ditë, a ka mundësi që të ketë ndodh një ditë ma e të mërshme, se ditë e hudit, se bete e hudit, tha poja ajshe, a keni dëshirë, qëla ka qenë ajo ditë ma e të mërshme, për për Allahut në gjatë periudhës a davetit e ti, që e kanë torturu më shrikat, që ta kuptojmë se ki din këtë vatan dhe këtë vendin ton, dhe në gjerit e këne nuk arritën, me aj asfaltuar dhe jo papa gujten dhe papa të tërtura, që ta kuptojnë se ki din, ashtë pa gujtë shtrejnë dhe risa ka arë në vendin tonë, Dhe të dim se që është rruga, kja është rruga e për nga mërëve të laut, që Allah Azza wa Jel nuk ka nevoj ti të torturon për nga mërët e ti, pa Allah Azza wa Jel në përmes këtire sprovëve, na jep neve mesajë dhe mësime, se kja rruga për nga mërëve, pra mosu brengosni, mosu dëshproni, mosu dopsoni, o entumul a'leune inkuntum mu'minin, ju jeni më të lartë, me kusht, nëse qëndroni rrugën e për nga mërëve të laut, nuk ashtë kjo dunja që këtë cilën peshoat e drejta dhe pa, e pa, pa drejta, ka mundësi Allah të pa drejtit, ingrinë disa ditë lard në këtë dunja, e ka gënjim për ta, ka mundësi Allah të drejtit të ispravon këtë dunja, që t'i lartëson gjenënetin e ti, më të spravuarit ishin për nga mërë të Allahot, që le ditët ishin më të spravuar, më të, të dhimë në jetën e për nga mërë të Allahot, ishte dita kur për nga meri Allahut më rrugën për në taif pasi që ju ngushtu rruga dhe vetit në meke. Pra për nga meri Allahut këta e registron, për nga meri Allahut e registron registe, ja registron ometit, se për nga meri Allahut kër është senu në ti, për nga meri Allahut kër është për nga njështru, Me për nga merin Allahut, kër është talë, kër është në nëshmu, ka qenë dita, ma e të mërshme për ta se sa dita e hudit dhe kure ka hum agjen e ti hamzën, ka qenë dita, thot Aishës radiallahu talena, po ka qenë dita kure i kam taku, thmit e abdu i a lejlit, që kam shpresu që do të gjenjë strehim të to, do të gjenjë që mesajin e Allah ta apërcelit e to, më kanë përgënjështru, më kanë ofendu, ma kanë dobu derisa të mort e tjere, i kanë qitë që më gurzojnë dhe të më përgjakin. Jam këthi prej ta ifit, kam etë për nga meri Allahot mes ta ifis me kas, ta e ka debu, nuk e ka pranu, dhe me kja nuk do të pranon për nga merin Allahot e ka debu. Për nga meri Salallahu a.s. jetë një një lugin, për nga meri Allahot kërëse më e zjedhur, jet në skaj të minës në një lugin që quet karnu thë alip, ngel për nga mëri Allahut që të Allahut të nështron një jo musliman dhe që i bën strehim për nga mëri Allahut që i bëp leje prap të hinë në Mekë. E për nga mëri Allahut këtë të mirë dhe këti jo muslimanit nuk e ja haroj. Gjoberi ishte ajtë që e strehoj edhe pse ishte mushrek, dhe e pejgamberi në Allahut prap e rikthej në Mekë. E pastaj pejgamberi Allahu në luftën e Bedrit tha ti kishte qen Xubejri xhall. Ti kishte pein Xubejri xhall. Tëm kishte folën. Tëm kishte ndërmjetsu për çeto 70 të rob i kisha liru për to. Kjo as sallallahu alaihi wasallam që të mirën edhe të jo muslimanit nuk e harën, dhe të në që të shja pëshpagun dhe të këthen me të mirë, këto i kanë qenë ditët më të të mërshme, për për sallallahu alaihi sallem, që i ka registru dhe që në transmiton Aisha radiallahu talana, për çka ishin më të të mërshme, nga se për sallallahu alaihi sallem, o që në nderin e ti, për allahu, o brengos dhe u jundal, dhe u pezullu, u pengu që ta përcel e manetin Allaut, pa atë pëngameri Allaut dilë të nhaqë dhe thënë të oju njerës, qëni për ju është delë dhe mdimon, ta përcel e manetin Allaut. Nuk ishte luft e hudit mërë për pëngamerin Allaut, sa ishte kër u pengon të, që të thirën dinin Allaut, ko u pengua që ta përcel e manetin Allaut, asë zë për këtë arsije gjithashtu ne edimë, se normal se a cili nuk ka argumente dhe a cili nuk posedon argumente që të balofaqohet me të vërtetën, do e mos ka për të të këtë njek njënën prej di rrugëve. Do të apërdor fuqin, nëse ka fuqi, nëse s'ka fuqi, do të apërdor gjuhën dhe do të shpif atë të cilën thëret në të vërtetë. Kja rruga atyrëve të pa aftëve dhe që nuk posedojnë argumentë ndërsa për nga meri Allahot me butësi dhe urësi i thonëte, kul hatu burhanekum in kuntum sa dikin, ja po e kena të rejzë në rëmbolla kur noni, e jani, që t'i shfaqmi argumentet tona dhe tuaja, dhe të jemi prej atinve të cilët, e në gjekmi të vërtetën, mirë për moshrekat nuk u pajtuon, në këtë manirë të nëtuon, që ta blejnë për nga merin Allahot, si shtentojnë armiqët e Allahot, që ti blejnë thyrësa të Allahut të zhe o dhe pëngon e pengamerit Allahut të nëtuan të bojnë edhe këtë punë. Në regjistron, historia të shkuen të pengameri sallallahu alisallem e dërguan otëve për një një abija dhe i thanë ja Muhammed. Matë të cilën ti ke ardhë, nëse kërkon mas asaj që ta arish një post e janë, ta japë mi postin matë lartë. Si Elhamdurillaci, pe nga meri Allahut nuk jeton zamonin e muslimanve bashkohor, të cilat gerojnë të imorin parlamentat, ndërsa pe nga meri të Allahut jo parlamentin, pe nga meri të Allahut jo ashtë afruan bretë me gjitha ta nëse ti, o Muhammed, ke të të bosh i pari, të bojmë të pari, nëse do në grua që të martosh, ta azjedhë mi gruan më të bukë, nëse do pasuri, do të bojmë më pasunik, Nëse je i smur, të gjej mjekon, ma të mirë që të shëron. E bëja mërë Allah u t'i tha, i tha më utë betim një rabijës e kreve, tha e kreve, tha në dëgjo, hamim, të nzilum minar rahmanir rahim. Nuk jo përgjitë për kejtë të shë tha. E banë të davet me ata që Allahu azze o gjellë. Allahu azze o gjellë i pasbrit. Pasaj ardhën dhe thënë një, ja, Muhammed, bojmë një kompromis. Tële a kompromis? A dhurojë zotin tonë një vjetë? Ta dhurojmë zotin tonë një vjetë. Nëse a zotin jotë në të vërterë, atër edhe na prej të mirave zotit tanë fitoj. Nëse janë zotat ton në të vërteqë, dhe ti fiton prej të mirave të zotëve ton, që Allah u të zbeta dhe thotë, kulja e johal kafirun, o ju jo besimtarë, La a'budu ma ta'budun. Unë nuk e adhërojët që e wala Wa la në ma a'bud. Dhe ju, nuk konsideroni që e tonin për sa nuk i braksis një që uaj. Wa ena a'bidu ma a'bid Dhe unë në ta ardhëmën nuk e kam dërmen të adhëroj. Ato që e dhe ju për deri sa jenin këtë besim. Kur s'keni për të kalu në adhërimin e zotit tonë si e kalip lekum din, o ali din, ju e kini tjuan, nën do të majtë imën. Pasi që nuk patën së kësez, i dhujtarët u të buan prap Dhe e zgjodhen kok e bu 25 morën pjesë, që të kalojnë një metod, kjetër krejtësisht, që të pengojnë davetin, thirjen e pengameri sallallahu alisallem, cilën metod të fundit e përdorën më ndaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe shokëve të tij dhe ndaj ndavetit dhe, dhe thirrjes, inshallah ne do të flasim në dersin e dhe lutim Allahun azza wa jall që Allahu të na ban prej atinve të cilët e kuptojnë rrugën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam e gjekin ata siç ka vepruar pejgamberi Allahu dhe veprojm që Allahu të na jep sukses si i ka dhënë atij Lusim Allahu në azze që Allahu të nadhoron dhurim. Wa akulu qabli hadha, wa staghfirullahi, wa lakum. والحمد لله رب العالمين وسبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. سبحان the